Atëherë, mundesh me më tregu se qysh e ke marrë vesh që fotografia jote është postu në grupin Alp Kings? Unë mas përë për pëlloj me moshën që kam, si person imitor, unë jam 17-veçore, për në vetën jam jashtë vendit, jam qarën 15, edhe mas 2-3 orëve që ashtu të qka, merë një mesaj, më thatë ka qitë në Telegram, eks person ishë është një skam, famën. Mi dërgun fotët cilat mi këshin qitë, e jam të me rrë dhe me thanë kur i kom po, me fotët tjetër kojtë, më kam bo montaj, kësan është që 2 ditë, mu për vetëm ka bu shumë problem psiqik që dy detë të më shplu ki familjarë të kanë qitë në Telegram, të kanë qitë, as ta se kam pritë mirë, jam tepër keqë, shumë ka pritë psiqik, anërten së përmoj asë më këfjellë, po besoj që mas qipi rosti që e të regova, unë ka më marë gjithë shka mas serjet zeshtë e isha allan bëllë të sa më shpej. Am të regon të lutë na qysh jenë din atë moment që e ke marë vesh që fotografia jote është postuate? Unë, kër e ku marrë vesh, dhe me thonë, jem ka në mos 2 ure, krejtë u kojnë, edhe vish jem shoku, dhe me thonë se unë nuk janë ato fotet e mija, edhe jem shoku, a beden, se më ka ra, të qysh, a beden shumë zgrabim shumë, se nuk e kum prit, se nuk jem qasi personi që e bi punën në deri që aty për unë qitë i kosh. Në qëfar forme i kam bu montaj fotografit e tuja? U kanë ftyra jam, edhe u kanë një tropi një qikës edhe kam bu montaj, aty u brej ka shqiqare, e kanë qitë edhe një numër, nuk përdi qka për me kontaktu me mu. Ama nuk e konë dëra dhe mija heqë ato. Kush e ka pa fotografin? Pe familjes tam? Kush e ka pa fotografin në grup që t'ka lemru ty? Aha, po, x personi shështë një stam shoqja. Po, e ka lemru ato ati kosh, nësmeja jo më ka lemru më mas 2 ora. A mundesh me dit për afërsesh se kush ka mujt me ta publiku fotografin atë? A ka qenë ndë një hakmarje për shambull, ndë një hakmarje prej dikuj prej shoqnisë tënde, ndë një hakmarje prej ndë një prej marrëdhënieve tuja, me dit dikush prej shkollës? O në nëjnë ashtë dikush prej shkollës të mas në që ku post? Se ta shë një mja është vendit edhe ma nuk jetë e në Kosovë, po më nëjnë ashtë në rejkush ka desh në post në isa me mu. A më tregon që shë priti familja, kure kuptaj? Për momente, familja, asë nuk janë të më folë, të menon që ona e kumë bodi qka, ama të më nuk ka da dalë një asë qarru qëto, po këfjela më paka shumë. Te din që nëse kumë bodi qatë cene dhe tash jem paqtë. Qysh ndikon kjo në personalitetin tëndë, e tregove që je vetëm 17-veqare, qysh ka me ndiku kjo në jetën tënde? Po menaj, po tash nashka u largua jo fëtë, po menaj që nuk ka më bërë shumë problemu, si jone që jam, edhe tjetër nuk po di, nashka nuk ka më ndiku shumë, nashka veç 2-3 ditë qëto ditë të marrë vetën. Edhe të ke fundi jone nuk kom fajtë për atë sen, nëse dikush e ka qitë. Pse vendose me folë? E vendose me folë se e poshë nuk po mirët kur gjë seriëzështë. Thash, pëse mësë me full dikosh, më që me full një femën edhe me kalëzu që shtek. E jo me mshirë gojan. Falem dire të shumë. Shumë falem dire. Falem dire të dhe ti u, vëllat më në gjithë shka ma seriosisht.